Përshëndetje, ku jemi këtu me parashimin e datës 13, data 13 tetor të 2025-s. Duke se kemi një ditë të rëndësishme në plan par, e vështirë në lidhje me takimet ose vendimet që do të merrni, sepse ka të bëjnë për një çështje madhore, sepse çfarë vendosim sot është për të ardhmen. Dhe kjo do të thotë që vërtet neve mundemi që të kemi disa gjëra pozitive ose disa gjëra që neve mund të arrijmë atje ku duam, por gjithsesi kjo periudhë kërkon vëmendje, kërkon kohë, kërkon mundësi në atë çka duam të bëjmë. Meqense kjo ditë duket se paraditja na mëson shumë, sepse fillim javë të mbar ju uroj kudo ndodheni në Shqipëri apo në diaspor, dhe gjithashtu në anën tjetër ka diçka që vërtet na mëson shumë që neve të marrim vendime të rëndësishme, na mëson shumë që neve të mos bëjmë gabimet siç kemi bërë në të shkuarën. Dhe kjo do